Personat me aftësi të kufizuara të qendrës së zhvillimit në Vlorë jetojnë dhe ushqehen në kushte as pak të përshtatshme. Është ky konkluzioni që ka nxjerrë kontrolli i lartë i shtetit në një raport që i përket janarit të 2023 mbi auditimin e veprimtarisë së kësaj qendre në qytetin bregdetar. Ushqimet e pakontrolluara që nuk plotësojnë parametrat higjienosanitar për shkak të lagështirës dhe papastërtisë, duket se janë një realitet i zakonshëm për banorët e kësaj qendre. Në raportin e KLSH-s thuhet se ushqimet mbahen në zyra duke shkelur çdo standard, magazinohen në zyrën e magazinierës dhe e vendosen në dysheme. Po ashtu KLSH ka konstatuar se pulat ishin të papaketuara dhe të prishura, mishi në sasi 5 kg pa prerë, ndërsa perimet në kushte lagështie. Proces verbalet e pranimit të mishit dhe bulmetrave nuk përmbanin të dhëna mbi vulën e kontrollit veterinar, certifikatën e cilësisë dhe të analizës, gjë që vën në rrezik serioz shëndetin e banorëve të kësaj qendre. Në raport thuhet se është abuzuar edhe me rikonstruksionin e godinës, pasi disa elemente parashikuar në projekt nuk janë zbatuar. Është neglizhuar zbatimi elementeve që parashikonin t'ju vinin në ndihmë personave në kushte të vështira të kësaj qendre, si lëvizja e karrigës me rrota, sistemi alarmit për masat e ascensorit, lartësia e dorezave të dritareve, siguria e xhamit, sinjalistika e shfrytëzimit të ambientit e të tjera. Nga auditimi konstatua se kaldaja me sipërfaqe 54 metra katror nuk posedohet nga qendra e zhvillimit të personave me aftësi të kufizuara, por përdoret nga subjektet private për qëllime banimi. KLSH i rekomandon Bashkisë së Vlorës që të vendosë nëse është në përfitim ose jo dhënia me qira e objektit kaldaj, duke marrë në konsiderat interesin më të lartë të rezidentëve.